Nuk kam, bëshin një laqet e mirë, bëshin 60.000 lek. Ku ti? Mos më delim. Ti jetuar për të ngërë. 30 bëjnë dritët, 25 ujti. Jetojmë shumë në kushtet vështira. Kështu ndodhen pothuajse të gjithë pensionistët në vend, ka 8 vjetë që nuk janë rritur pensionet, vetëm 1.000 lek të vjetra ose 2.000 lek të vjetra. Mbas 25 prillit, ne ju premtojmë që kjo situatë për pensionistët do të ndryshojë. Çdo vit ju do të keni rritje pensioni jo më pak se 5%, do të keni subvencionim për ilaçet, do të keni ulje të çmimit të energjisë elektrike, në mënyrë të tillë që të përballoni më mirë jetesën tuaj me pensionin që do të merrni.